Çfarë po ndodh? Nga veriu në jug të Shqipërisë nisin protestat masive. Shqipëria po përjeton një ndër periudhat më të vështira kjo pasi vendi po paralizohet nga protestat e një pasnjëshme. Fillimisht banorët e Astirit, pasaj nisën studentët, ndërkohë sot disa protesta kanë nisur një herësh nga veriu në jug. Qytetarët kanë nisur protestat me karakter ekonomik. Shumë prej tyre janë familjarë që kanë një biznes të vogël të rrezikuar nga falimentimi për shkak të taksave të larta. Po ashtu çmimi i lartë i karburantit është një nga arsyet që kanë nxjerrë qytetarët në rrugë, duke bllokuar akset kryesore nga veriu në jug. Një nga akset më të rëndësishme, siç është rruga e Kombit, është bllokuar nga qytetarët në Kurbin, ndërkohë e njëjta situatë paraqitet edhe në Shkodër dhe Kavaj. Ndërkohë do të bllokohet qarkullimi në orën 16:00 në rreth rrotullimin e Bradasheshit në Elbasan, në autostradën Tiranë-Durrës, rrugë kryesore, rrugut hyrëse në Shkodër, Lezhë e të tjerë. Protestat janë paralajmëruar dhe në qytete të tjera të vendit, duke e kthyer vendin në një kaos total qarkullimi.